Era mirë se ke ardhe dashur, faleminderit shumë që jeni këtu. Në fakt të vlerësoj shumë faktin që je këtu, në thash Erin e kam pa në ekran, e kam pa si vajzë të suksesshme, pavarësisht që Erin në mosh, por që pak kush e din që motori mbrapa saj jeni ju. Dhe kjo jo pashkas, për shkak se e gëzoni një raport shumë mirë me njëra tjetrën. Çka sipas jush e bën të veçantë këtë raport? E, Adelintja, fillojnë prej spore, Shkur e ndë pa lindera, pa e kuptune që do të vje njët vojz, apo djallë, kur kuptova që vojz, më të thonë drejtën, se kur bota u boj jam, ja. Zdijas me ta përshkru me fjallë, qa që më konë emocionu shumë. Unë e kisha 3 djenë, me që nëse djenë, mam të po bënë veç ma serës, thash, a i fmi, na nanat fmi, sa të fmi t'i kishë, këtë njët janë, po do këtë pak ma shumë, po me erën jo, me erën jam shumë e lindë. Po tash, pëse të gëzoj ka shumë fakti kur e kuptove që është vajzë, dhe që po vjerë në jetë një vajzë, ka shumë e pritë një vajzë pas 3 djemëve? Shumë se kom pa uzu se i kam 3 djemët, e mas 10 vjetë i djallit vogël e kam erën, edhe gjithmonë shoqët edhe familjar, po t'i ku pëndin që është vajzë, zoti veç, edhe një shoqëm të i ke, qësh ke fillu ti, tha, e 3 djemët, kur në vetë shtatë zonë erën, tha edhe unë ta po shere një farë forme, se unë e linda erën vajzë, a e lindi prap djallë, si ka pos 2 djemët, edhe e gjithmonë më të i ke, muri ta po shërën ty dhe gjithë mund keshëm zoti kur dënë. Dhe të shtazënia u bëme e qëllim për cilë në jetë një vajzë. Veç po. Por u friksove në ndë një moment që mund tjetë edhe një djali 4 në shtëpi? Po. Dhe isha edhe akështu me mendu me thonë realitetin o zëtë që të mund të isha i shala veç i shnosh është. Edhe djali që është veç i shnosh, po qefi edhe mendjen veç zoti ta din, qefin matë madhe kisha në po vajzë. Por pëse kjo dëshirë ka që madhe për ta pas një vajzë në shtëpi? Êshtë Adelin, po që thuj një fjallë popullore, kush ka vajzë a botën ka, edhe kjo ma ka ndryshu jetër shumë. Edhe prej që u kone vogël, non stop jo marë shumë me këta. Pak, e thonë, i lash ma ona është djemët, pak ata ma të rritun, edhe kon vazhdua. Ata kanë qenë të rritur, nuk kanë pas më nevoj për kujdesin të ndimë të nëzim. Edhe kur shkova që më tha, është vajzë u kon të rashi, besa që kom harru me hapa mbrellën, që ashtë të u bona, që veç nona, kër u më ka thirë në telefon, që ka tha, tashoj nonë, më tha vajzë, a e janë i se meni erë me kojtë, e ka mbyllë dhe lebojnë, në qashtë të vazhdova, që atërë më karon menë, që pëse se opa, mbrellën, qashtë të kom vazhdu qëllë, tashnorë se ja ka dhejtë. Po, të tëtë, ti personi parë që ja të regove lojmin, është, ka qenë nëna juaj, tashmë e ndjerë, e cila është gëzu për ardhje në jetë? Shumë, shumë. Se të i këtë amën, halpa e posti qikë nuk e dënë rëndësin, që shështë edhe nënë kur të bohësh, a i nënës ja dënë, se pa u bo nënë, nënës nuk ja dënë, a i nënën gjithë kush e dënë, e respektanë, se dashnija nënës s'ka, kush nuk mundu të më të zavinsu, mirë po kur të bohësh nënë vetë, dhe shumë a shumë ja dhe nënës. Besoj e shumë e lumëtur që nëna pa ti rosin me njoftë erën, me pa teksa rritët, me i pa disa prej sukseseve të saj. E, ta është historia të nona, se nona ta është në prillë një bërë një vjetë, që ka vdekë, e erave shfilloj në ATV, me thonë një ofë para se me vdekë nona, që është shumë gëzue. Se era që kemë me dium tjetër për para, ajo kure pëjke, tepër shumë gëzojke, e dhe ke qikën tamë, kur përshën televizor, se nona të 82 vjetë, kur dalë ke kriti ju të regoj, ke qika jam po dhe në televizor, sa e zgjut. Edhe tashtë unë non-stop, do me thonë erën prej që e kuptova, kjo e vogullu,